Das Maschiptare 2017. Paracet një historitet mërshme cila i ka ndodhur një vajze në Gërmi. Tre burra kanë tentuar që ta përdonojnë dhe gati ja kanë arritur qëllimin, por vajza për pak ju ka ikun nga duart. Se çfarë ka ndodhur saktësisht do e zbuloni tani. Nëse ju pengon zëri im, uleni volumin dhe ndiqeni historinë vetëm nga shkrimi për arsye që zëri regjistrohet vetëm për personat e verbër. Përshëndetje, ju lutem anonim pasi që jam nga Facebooku i shoqes. Unë nuk kam Facebook timin dhe dua dhe unë që të shpreh një sekret që ma mundon në shpirt. Ska mujt mi të regu as kujt, pra ndaj po shprehem këtu. Ta nisja me vogël, për kur kam qenë me ere, kam pas një lidhje me një djalë. Jetonim në një lagje dhe çdo herë më ngacmonte. Pastaj filloj dhe mua që të me pëlqej. Për herë të parë në jetën time fillova që të ndjej dashuri për dikën. Filluam që të dalim shpesh, pasi që jetonim afër. Unë ju thoja të shtëpisë time, jam të axhallartë dhe delsha me këtë djalin. Kështu që isha e lirë sa herë doja, dilsha me ta. Ne ishe mo kalun 2 vite që kishim lidhje serioze. Unë e pyesja dhe i thoja kur po martohemi. Me thoshte prit edhe pak, sepse ende je e re. Pastaj një dit me tha që nuk me lejojnë të familjes time që me të marë për gru. Këshirë martoju me kanë dush, sepse nuk moj me të marë. Sepse jemi ku i shi, por unë prap nuk mu isha me najt pa ta. S'mu isha me najt pa kontaktu. E thidhja pasi që shumë e doja. Ishte dashuria ime e parë, por ai nuk me donë të me. Me ofendon të çdo herë që e thërisja në telefon. Por një natë ishte ora 3 e natës. Me thiri në telefon edhe me tha, dil të dera, vetëm të të puth një herë, sepse me ka marrë malli për ty. Me tha, unë ende të dua ty, por shkaku familjes mund të jemi bashkë, pasi që s'me lejojnë, sepse jetojmë shumë afër e jemi ku ishi e tjerë e tjerë. Unë u gëzova shumë dhe mendova që vërtet me dashuron ende. Edhe pse frigohesha shumë, sepse ishte shumë vonë, ora 3 e natës. Por nga dashuria që kisha për to, dola te dera sokakut. Kur dola, me kapu për krahje, dhe me hypi në veturin e ti. Kur hypa e pash që nuk ishte vetëm, ishin edhe tre personat e tjerë. U frigova shumë dhe fillova që të bërtas, por nuk dëgjon të askush.
Me dërguani malë të gërmis, ku nuk ishte askosh. Me quan ati lartë, që të mos me shikhte askosh. Me zhveshen dhe filluan që të me preknin gjithandej nga trupi. Filluan të me puthnin dhe unë s'kisha forcë se qka me bo. Vetëm qaja, sepse ato ishin 4 persona gjithsej. Por unë nuk i lejoja që të me preknin. Dhe pas taj me thonë, nëse dënë që t'i japim robat, në lërë që t'i krymë mërdhenje. Por nëse dënë që t'i shkosh në shtepi e zhveshur, do t'i lirojmë. Unë nuk pranova, i thash me lironi sepse do shkoj në shtepi. Ato me beren video të zhveshur dhe me lanë që të shkoj në shtepi. Ishte ora 5 e mëngjesit dhe unë duke e cur rrugve e zhveshur lakuris dhe duke qarë mbuloja fetyren mos me jofin. Kishte plot njerës që shkonin aty afer në gjamit dhe madhe dhe falni namazin. Një plakun dal dhe hoqi jaknen nga trupi i ti dhe me dha. E mora e vesha dhe erdha në shtepi. Kur erdha në shtepi, askush nuk e kishte vërejt mungesën time, pasi që gjithë ishin duke fjetur. Ai djali me telefonoi dhe me kërsenoi që nëse i tregon dikujt apo denoncon, ne të gjithë videot e zhveshura do t'i publikojmë. Më tha që do t'i publikojmë në internet. Kështu që nuk guzoja që t'i tregoja askujt se çfarë më kishte ndodhur. Isha në një situatë vështirë, derisa erdhën e vete, por s'pata se që kam i bo. E kam lanë në dorë të Zotit, dhe isha dhe Zotit ju këtë një arebi. Vazhdoj jetën e trishtuar prej ati djalit. Nuk kam mujtë mo me u dashuru. Sepse nuk ju besoj mo djembe, as njerit. Këtë djalin e takoj shpesh, pasi jetojmë afër. Me vjen që ta mbës, por s'kam qka me i bo. Jetoj jetën gjithë ma dhimbje që kam përjetu, që vetë shpirti jem e dinë. Shala veç Zoti ja këthen që kam ka bo, aj, ju lutem postone dhe ju përshëndes dhe nëse me përkrahni sa do pak, dhe nëse me përkrahni sa do pak, dhe ju vjen keq për mu,
Beine wie den Leich. Dhe, të gjithë ju që lexua deri në fund, nëse jeni kundër djemve që kapin vajzat me zër dhe bëjnë, le ta bëjnë videon time like. Të gjithë ato që janë kundër djemve që përdonojnë qikat, le ta bëjnë videon like. Faleminderit nga zemra. Natën e mirë.